Përshëndetje gjithë mirëmbrëmje në studio live dhe ditën e sotme në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Do ndalemi në pjesën e parë të situata me kampin opozitar, aksioni i opozitës, duke qenë që jemi vetëm 8 ose 10 muaj nga mbajtja e zgjedhjeve parlamentare të vitit 2025. Çfarë ka ndryshuar tani që ka marrë edhe vulën Sali Berisha dhe mbështetësit e tij dhe pikërisht për këtë do flasim me aksioni opozitar në sallën e kuvendit. Më pas do ndalemi te një tjetër çështje gjeopolitike, Vladimir Putin, presidenti i Rusisë, ka nënshkruar një marrëveshje të rëndësishme, por që ka shqetësuar jo pak aleatën ndërkombëtar me Korenë e Veriut për një pakt, nëse do ketë një sulm nga aktor dhe faktor ndërkombëtar do ketë një bashkëpunim dhe shtetet do t'i vinë në ndihmë njëra tjetrës. Pikërisht për këtë do flasim në këtë pjesë të studio live, pa harruar edhe pjesën që është dedikuar ndaj kampionatit evropian ku kemi rezultate interesante dhe ditën e sotme. Pa humbur kohë, kalojmë te titujt dhe menjëherë te ftuari që kemi në këtë pjesë. Me një ndeshje emocionuese të europiane deri më tani, ishte ndeshja ku me merit Shqipëria barazoi 2-2 me Kroacinë duke mbajtur gjallë shpresën për të kaluar grupin. Gjasula bën histori me gol dhe pas autogolit bota kthen syt nga tifozeria kuqezi krah për krah me kundërshtarët duke lënë pa punë policinë gjermane. Nga Tirana, zyrtari i lartë i Dash kundër korrupsionit, Richard Nefju, riafirmoi mbështetjen e SBA-ve për reformën në drejtësi dhe luftën ndaj korrupsionit. Zyrtari do takoj përfaqësues të institucioneve të drejtësisë, në një kohë që së fundi po sulmohen nga Berisha në hetim në ngata nga SBA edhe aleati i tij Ilir Meta. Pak ditë pasi gjykata i dha vulën Sali Berishës, Angeleda Libea largohet nga grupi parlamentar i PD-s. Ai thos se nuk do të jetë pjesë e PD-s së Berishës, i cili sipas tij e ka kapur partinë dhe nuk është oferta që meritojnë shqiptarët. Temperaturat e larta deri në 40 gradë Celsius kanë përfshirë vendin duke u bërë të papërballueshme, sidomos për moshat e treta dhe fëmijët. Mjekët këshillojnë reduktimin e lëvizjeve, konsum lëngjesh dhe gradimin e kondicionerit 25 deri në 27 gradë. Një urdhër i krye policit Muhamed Rumullaku anulon pushimet efektive të policisë deri në 15 shtator për mbarvajtjen e sezonit turistik, ndërsa do të punojnë 12 orë në ditë. Për këto sakrifica ata mësojnë se do shpërblehen me një pagë shtesë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Vučić do të takojnë në Bruksel më datën 26 qershor në vijim të dialogut, ku për herë të fundit dy liderët u takuan më 14 shtator të vitit kaluar, por pa asnjë rezultat. Me 46 milion lek fond ka nisur prej disa ditësh ndërhyrja për shpëtimin e urës së Zogut mbi mat, e cila rrezikonte shëmbjen. Një këmbë urës është fundosur në ujë, ndërsa sipas ekspertëve ka nevojë për restaurimin e të gjithë gjatësisë së urës.